Përshëndetje fëmi, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijeve në YouTube. Mos harroni ta klikoni butonin subscribe. A e keni menduar ndonjëherë se si funksionojnë pajisjet teknologjike që i përdorim ne çdo ditë? Atëherë le ta kuptojmë bashkë. Si funksionon kompjuteri? Kompjuteri për të funksionuar e ka një lloj truri. Ai tru quhet mikroprocesor. Mikroprocesori nuk mund të funksionojë pa kujtesën atë cilën ruhen të gjitha të dhëna dhe programet. E kujtesa e furnizon mikroprocesorin me materialet e punës, kurse ai më pas kryen punën. Si funksionon telefoni celular? Parimi i funksionimit të telefonit celular është i njëjtë me atë të telefonit me tela. Sinjali zërit shndrohet në val, të cilat më pas kapen nga telefoni celular dhe dërgohen në telefonin tjetër përmes antenave apo satelitit. A e dini se si funksionon televizori? Zëri dhe pamjet kodohen e pastaj dërgohen në televizor përmes një kabloje apo një vale satelitore. Në ekran, pikat e imta me ngjyra të ndryshme, që njihen si piksela, ndizen dhe përmes kodave të caktuara në këtë mënyrë si mozaik e formojnë pamjen. Si funksionon një aparat fotografik? Aparati fotografik funksionon njësoj si syri. Drita përmes lentave futet në aparat, më pas ajo kalon nëpër objektiv të aparatit dhe me senzor digital, një perde hapet para senzorit, kthen pamjet mbrapsht dhe krijon fotografinë. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. E për të tjera si kjo, mos harroni regjistroheni në kanalin tonë në YouTube.